Të ndruar shikues, kemi ndjekur kështu një intervist me Feride Rushitin, e cila ka folur rreth publikimit të fotos të bërë nga Flora Brovina, ku, si që kemi thënë, deri me tani kanë nxitur reagimet të shumta. Mirë po, deputetja Flora Brovina ka mbajtur një konferencë për media pas intervistimit të saj nga policia dhe prokuroria. Ajo ka kërkuar falje të gjithve, ndërkaq ne do të ndjekim këtë konferencë për të vazhduar më pas me edicionin e lajmeve të orës 16. Përfundova deklaratën time në lidhje me foton që ju paraqita dje juve medjave dhe cila foto trandi e trunditi tër Kosovën dhe opinionin. Më lejoni që fillim juve, sidomos në përgjithësi krejt popullit, por në veçanti grave të dhunuara, t'ju kërkoj falje familjeve të tyre për shqetësimin që ju kam sjellur me këtë foto. Deklaroj se organet e shtetit, të cilat besoj shumë, do të merren me këtë çështje dhe tani edhe janë marrë dhe konstatoj edhe në bazë të juaj deklarimit se është një dokument ndoshta i falsifikuar, i cili është keq përdorur shumë kohë më herët, qysh në vitin 2003, kur më është dorëzuar si kryetare Komisionit për personat e zhdukur nga një asociacion, si që është, dhe më thënë, qili drejtave të njëriut, pra një aktivist i tilë më ka dorëzu dokumentin të në zarf dhe e dokumentonte se mund të apërdori dhe se personi është gjallë. Dëshmitare e këti takimi ka qenë edhe nën kryetarja e Komisionit për personat e zhdukur. Nuk kam besu se ky dokument mund t'jetë diçka që nuk është i sakt. Saktësinë e ti do t'a vërtetojnë organet e shtetit dhe unë qëndroj në disponimin e tyre në çdo moment, jo vetëm për këtë rast, po për të gjitha rastet, duke filluar që nga helmimet dhe masakra tjera të cilat i kanë përjetuar gjatë luftës, ose gratë e dhënuara të cilat kanë pas dhe kanë besim çdo herë të konë, sepse kur nuk e kam shkel dignitetin e tyre, privatësin e tyre dhe në opinion ju nuk keni ndëgjuar se kam folur veç e veç për emnat përveqëm për se cilën. Madje para jush deklaroj se krejt këtë punë që 20 vjetë e kam kryer në baza vullnetare, me shumë vullnet dhe me ekipe profesionale. Vetëm ta... E tashmë në kryetarja Komisionit për personat e zhdukur që ka qenë në kuat... Jo, në vitin 2003. Këtë dokument e ruaj në mesin e shumë dokumenteve tjera që kam qysh nga viti 2003. Dhe ju nuk e keni, dhe më thënë, tani më skaq kohë të quhet i dokumenti falsifikum, më vjen shumë keq. Edhe njëherë ju kërkoj falje të gjitha tyre dhe qëndroj edhe për fajsin time që ndoshta se kam verifiku në momentin e fundit edhe njëherë. A nuk ka shku media me verifiku? Po, ndërse kam prej vitit 2003, normal që nuk më së mboni shumë pytje, se një shumë. Ju keni thënë që nuk kontakt me gruas. Realisht kam pas informatën e sakt, dhe më thënë, thash prej këtyre dy personave me të cilët kemi nda të vërtetën, kam pas se vërtetën gjarja ka ndodhë dikun në Dugagjin. Dhe kështu më është thanë mu si kryetare komisionit, jo, tjetër sendë është në vështë. Ju dje keni thënë që keni marrë lejen e nënës... Mosë më bërë një qënë pytje se nuk përgjigjë. Personin fjallë ka qenë aktivist i këshillit drejtave të njëriut. Emri nuk ja di, sepse e kom haru. Ndërsa nën kryetarja komisionit ka qenë me Vlude Saraci, kolege e imja, cilën kemi bashkëpunu shumë gusht dhe kemi bo shumë pun të mëdha në lidhje me zbulimin e varëve masive në Batajnice dhe në Petrovo Selo. Mirë po, këtë rast aja më ka pru zarfën dhe më ka thanë se kjo gru është 35 vjeqare dhe e din rastin. Ndërka që personi që
ka komuniku me mu me telefonum, ka thënë se unë e kom pyta mund të apërdor këtë foto, qatë foto që do të ma bie, ka thënë po po e kam verifikimin. Kaq. Ju t'i këtë thënë se keni lejën e nënës dhe të viktimës. Nënës dhe viktimës është për fotografin tjetër. Është për fotografin tjetër, po e kam. Dhe procesi ndodhet. Këtë vite, pëse nuk e keni dërgu në prokurori këtë rast, dhe rast tjera nëse po imbani në zyre? Unë nuk për imbaj ato se diqka privatësie e ibja, por prokurorie kanë qenë rastet cilat unë kë jam përkujdesur për to, kanë dëshmu edhe në Hagë, që se keni për Hagën. Këtu gjithashtu disa rastet ndodhe në procedura të shqyrtimit, tash se cilin rast unë nuk jam prokurore që të studiët të gjithat. Unë thash edhe njerë, besoj që përgjigjen më të mirë do t'a jep prokuroria e shtetit dhe unë besoj në institucionet e tilla. Zonja Brovina, ka mundësi t'na tregoni a din, a ka informacione, a ka post faktën kryetari i partisë juaj Katri Veseli për këtë rast para publikimit të fotos? Ju kanë parë dje dëshmitarë që ja keni tregu para prakisht kryetarit të kuvendit Katri Veseli fotografin para publikimit para medjave. Unë thash se ideja për me... Ai nuk e ka ditë rastin. Kom pas shumë dokumente me vete të cilat kisha dilemë cilën të paraqes si më të fortën për të dëshmu gjenocidin. Në mesin e tyre kisha dosjen, fletoren e për cilës fëmive të helmur qysh në vitin 1990 deri në vitin 1996. Kisha dhe historitë të tyre, veç e veç si mas muive si kam vizitu, dhe kujtoj që ka qeni dëshmi që dësham e... Përveç tjerash, ka pas edhe personat të dhënuara, kam pas edhe dosjet e tyre që nuk dëshëm i përdor. Por, këto dy foto, mos të them tri, se njëre nuk e tregova, sepse rasti është maj rande dhe nuk dëshëta me tregu. Prandej, në kaq kisha me ju thamë. Jam disponimin e ju njërë tjetër, se jam pak e lodur. A jemi disponim edhe për dorheqin e se kërkohet? Jam disponim për çdo gjë, sepse përmi mu është shteti im, liria shtetit tim, e vërteta e tragedisë e Kosovës, unë jam personi parancishëm, nuk është me rëndësi. Ka ju kanë parë në prokurorinë, në fatë edhe cila ka qenë prokurorinë që ju ka intervistuar? Në fakt, si e një intervistuar? Realisht jam dëshmitarës, në cilësinë e dëshmitarës, dhe unë kam deshtë me i tërgu të gjithatë. A ju kanë pyetur edhe për dëshmi tjera që i kene? Jam disponim të tyre për çdo dëshmi që e kam. Shumë nga këto gra kanë shku tani ma, unë i kam uzu shumë aherët që të shkojnë edhe në Eulex, edhe në Unmik për para, edhe në Hag, kanë dëshmu edhe në Hag, nesër dhe të dëshmi, dhe me thonë edhe sot ka dëshmi që ndodhen dokumentet të prokuroria i shtetit, ose të prokuroria policisë. Të ndërruar shikues, do ju njohim tani me lajmet kryesore të ditës në edicionin e lajmeve të orës 16:00. Deputetja Flora Brovina ka kërkuar falje pas publikimit të fotografisë në të cilën pretendoi se është një grua shqiptare duke u përdunuar nga paramilitarët sërb. Në një konferencë pas intervistimit nga policia dhe prokuroria, Brovina pranoi se nuk e ka verifikuar fotografinë, duke shtuar se ndoshta është e falsifikuar. Më lejoni që të fillim juve, sidomos në përgjithësi krejt popullit, për në veçanti grave të dënuara që kërkoj falje familjeve të tyre për shqetësimin që ju kam sjellur me këtë foto, deklaroj se organet e shtetit, të cilat besoj shumë, do të merren me këtë çështje dhe tani edhe janë marrë dhe konstatoj edhe në bazë të juaj në deklarimit se është një dokument ndoshta i falsifikum, i cili është keq përdorur shumë kohë ma herët, që është në vitin 2003, kur më është dorëzuar si kryetare Komisionit për personat e zhdukur nga një asociacion, si që është, dhe më thënë, qili drejtave të njëriut, pra një aktivist i tilë më ka dorëzu dokumentin, të në zarf dhe e dokumentonte se mund të apërdori dhe se personi është gjallë. Dëshmitare e këti takimi ka qenë edhe nën kryetarja Komisionit për personat e zhdukur. Edhe njëherë ju kërkoj falje të gjithë atyre dhe
qëndroj edhe për fajsin time që ndoshta se kam verifikuar në momentin e fundit.